Dashuria e madhe që ka për klubin ju shpërblye fort. Pikërisht për Shën Valentin, Labinot Kabashi nënshkruaj kontrat me Barcelonën. Me këto nënshkrim, Blaugranët kanë blinduar me sufushorin Kosovar duke i bërë klauzol largimi 40 milion euro, e në rast se luan për ekipin e parë atë rritet në 100 milion. Për këto e disa pyetje tjera, futbolisti premtues është përgjigjur ekskluzivisht për minuta e fundit në Klan Kosova. Kontratën e kam nënshkruar me 14 shkurt 2019 ditën e end, është e vlefshme për 3 vjet plus 2 shtesë. Këtë sezon do të jem tek gjeneratat e reja, kurse 2 vitet e tjera me Barcelonën B, pra deri në vitin 2021. Nëse paraqitet mirë, do t'i vazhdoj edhe aty 2 vitet e tjera, dhe ky është qëllimi im. Sa i përket klauzolës, për mua është thjesht një çmim që kemi rënë dakord me klubin, kurse çdo herë më shumë po rriten çmimet e futbollistëve në mbar botën. 19 vjeçari është futbollisti i parë shqiptar që luan në Akademinë e Barcelonës, La Masia. Te Barcelona jam 10 vjet, për ta është me rëndësi që të jesh futbolist me ADN të Barças. Më thonë se unë kam këtë ADN dhe kanë shumë besim në mua, edhe pse kam qenë i lënduar në 2 vitet e fundit. Në klub janë të sigurt se do të arrij të luaj në ekipin e parë të Barcelonës. Djaloshi me prijardhje nga Polaci i Skënderajt shpreson të kthehet pas rreth 7 muajve nga lëndimi i ligamentit në gjurin e majt. Ai thotë se synim ka ekipin e parë. Dua të vazhdoj të jap gjithçka për të arritur aty. Një ekip si Barcelona ka futbollistët më të mirë në botë dhe konkurenca aty është shumë e madhe. Sa i përket futbollistëve të ekipit të parë, raportin më të mirë e kam me Jordi Alba, sepse i kemi menaxherët e njëjtë dhe shpesh takohemi edhe jashtë fushës së futbollit. Për pak kohë do të jem edhe pjesë e ekipit Barcelona B dhe duhet të jap kontribut për ta kthyer në ligën e dytë. Për fund ka thënë disa fjalë për Kosovën. Me dëshirën më të madhe dëshiroj ta vesh fanellën e Kosovës. Për mua është një kënaqësi shumë e veçantë të luaj për shtetin tim. Shpresoj që kur të kthehem nga lëndimi, më së pari në ekip të stabilizohem, më pas të marr ftesë përsëri nga përfaqësuesja e Kosovës. Ndryshe nga shumë futbollistë të famshëm kosovar, ky i Barcelonës, i skuadrës që është ndër më të famshmet në botë, asnjëherë nuk e fshi prejardhjen dhe dashurinë për Kosovën.